Konstantin Gjuvani, dyshuari i policis dhe prokuroris për vrasin e 4 personave nuk ka qenë në kërkim policor për njarin e Gjirokastrës, edhe pse policia e kishte identifikuar si të përfshirë në incidentin me armë, ka qenë prokurori e Gjirokastrës ajo që nuk ka vendosur mas sigurimin dhe ti, edhe pse policia e kishte identifikuar për mes fotove si të përfshirë në njarje, prokurori e Gjirokastrës një reagim pas Ministrisë e Brençme, por edhe pas akuzave të obozitës, deklaron se nuk ka pasur e për Konstantin Gjuvanin në lidi me njarje në 25 prilit të vitit 2014, ku pas një sheri për femra me zdisa të rinqë, është qëlluar me armë në ajer. Si pas prokuroris në konë kur ka ndodhur në gjarje e Gjirokastrës, Gjuvani ka qenë një shtruar në spitalin psikiatrik të Elbasanit për konsumim alkoli. Nga veprime dhe mora rezultonë se shtetas si Konstantin Gjuvan në konë që pretendohet se ka qenë Gjirokastrë dhe ka kanosur tre shtetas dhe ka qëlluar me armë në ajer ka qenë Elbasan. Kjo vërdetohet në kartele mjekësore e spitalit psikiatrik në Elbasan, në të cilin e jesh dërguar pas si konsumuar shumë alkohol. Faktit që ka qenë në spitalin e Elbasanit provohet në kartele mjekësore, si edhe nga stafin mjekësor, Si pas karteres, Gjuvani është paracitur më datë 25.4.2014 në orën 17.00 në spital në të njëjtën ditë dhe për afërsish në të njëjtën harë kohor kur pretendohet se ka qënë në Gjirokaster. Por qëfar thot Ministria e Brençme për këtë njarje? Në datë 25 pril 2014, rrethorës 9.30 në Gjirokaster në brëndësi të bar lokal suit, ka njësur një konflikt më dizisa personave për shkak të një femre. Djend pasi kishin dal nga lokali, kishin filluar të ofendoheshin me njëri tjetrin edhe të shtyeshin me duar, por pa u goditur. Më pas njëri për tyre kanë zirë nga brezi një armë zjarit të tipit pistolet me të cilën ka qëluar tre herë në ajer. I dyshuar për të njare ishte shteta si Kosandin Gjuvani. Tre personat e pranishëm në momentin e njares kanë identifikuar fotografinë të njëtit person, e cila e përkise shtetasit si Kosandin Gjerë Gjuvani, i cili ishte konfliktuar me shtetasin si Ergjus Gashi. Ministria e brendshme me pasi sjaron gjithë njari në 25 prilit, those e ka shpalur në kërkim Gjuvanin me kartel me njëro si të dyshuar për njarjen, Materialet e janë referuar prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër për veprat penale të kanosis dhe prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake, por kohës që ky shtetas ka qenë në kërkim policor, prokuroria nuk ka vendosur më sigurimin ndaj këtij shtetasi, ndaj pas 2 ditësh më 27 prill është hequr nga lista e të kërkuarve. Të gjitha këto sqarime vijnë pas akuzave të Partisë Demokratike se Xhuvani ishte në kërkim prej muajsh, por policia nuk e arrestonte.